Shaban Polluja lindi në vitin 1871 në Polluj, vendbanimi i qytetit të Drenicës. Ishte i biri i Mustafa Recep Kastratit, që kishte vetëm një vëlla dervishin, i cili vdes në moshë të re dhe nuk la trashëgimtar. Polluja, fshati ku lindi luftëtari Shaban Polluja. Vendi ku ndodhe mund tani është vendi ku ka lindur, është rritur dhe zhvilloi veprimtarinë luftarake Shaban Polluja. Shaban Polluja rrjedh nga një familje me një traditë madhe atë dashurie. Si i ri, u inkuadrua në jetën politike, të cilën ja imponuan rrethanat dhe padrejtësitë e regjimeve pushtuese. Shaban Polluja, qysh në moshë të re, kishte një karakter dhe qëndrim të fortë. Në vijën e drejtë kombëtare, ishte i frymzuar nga babai i tij, Mustafa, i cili kishte qenë aktiv në luftrat e shqiptarëve për çlirim nga zgjedha osmane. U përball me bullgar dhe austro-hungares. Shaban Polluja, veprimtarinë e tij adetare, e ka filluar qysh në moshë të re. Por veprimtaria e tij aktive fillon që në vitet e para të shekullit të 20, në kuvendin e Drenicës, i mbajtur në vitin 1903, në vendin e quajtur Fushat e Morinës, i organizuar nga Hasan Prishtina. Shaban Polluja tregoi një interesim të madh në njoftimin dhe thirrjen e popullit që të marrin pjesë në mënyrë sa më masive në këtë kuvend kombëtar. Shaban Polluja, që nga kjo periudhë ishte aktiv në jetën politike dhe kombëtare, në mbrojtjen dhe çlirimin e atë dheut nga pushtuesi osman, si edhe më vonë nga ai serbo-malazez, e sidomos nga periudha e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Ai ishte pjesëmarrës i disa kuvendeve, të cilat ishin mbajtur në Drenicë në këtë periudhë kohore. Mirpo, konfliktet e para me armikun i filloi në periudhën e luftës së parë botërore. Në vitin 1941, Gjermania naziste sulmon Jugosllavinë monarkiste. Forcat e udhëhequra nga Draža Mihailović u vërsulën mbi fshatrat e Artakollit, ku Shaban Polluja, me tërë forcën e tij ushtarake, i doli në ndihmë, duke i shkaktuar dëme të mëdha. Shaban Polluja u inkuadrua në luftë kundër bullgarve, të cilët silleshin shumë keq ndaj masës shqiptare, duke plaçkitur, rrahur dhe maltrajruar popullatën në forma të ndryshme. Në mes viteve 1915-1917, vija kufitare midis Austro-Hungarisë dhe Bullgarisë kalonte nëpër Polluj. Karaulla e kufitarve ishte e ndërtuar në ara të fqinjve të tij. Komandanti kufitarve ishte Jeft Bullgari. Jeft Bullgari jo vetëm që maltretonte popullatën e kësajane, por ai me ushtrinë e tij plaçkiste çdo gjë që u duhej dhe që e gjenin. Në një rast, Jeft Bullgari kishte shkuar për të plaçkitur në Vrbovc. Mirpo, para se të fillonte aksionin e plaçkitjes, kishte shkuar në odën e Ymer Dobrës për të parë situatën. Shaban Polluja, Ymer Dobrën, e kishte mik të hershëm dhe rastësisht atë ditë shkon për të ndenjur tek ai. Aty gjen Jeft Bullgari, i cili fillon të tregoj qëllimin pse kishte ardhur, nga që ushtrisë e tij duaj buk, mish dhe gjëra të tjera ushqimore. Ymer Dobra refuzon të japë bullgarëve gjëra ushqimore. Ky refuzim i tij e acaroi gjendjen dhe erdhi buzëvrasjes. Shaban Polluja i drejtohet Jeft Bullgarit duke i thënë: "Po qëse ti vepron kështu, kjo do të përfundoj shumë keq." Shaban Polluja ka lindur në këtë fshat në vitin 1871, rrjedh për një familje mesatarisht me ekonomi, mirë po me ndjenja patriotike të larta. Veprimtarinë e tij patriotike ka filluar qysh në moshë të re, mirë po ato që kemi të njohur dhe që kemi të argumentuar mbas fakteve. Veprimtaria kombëtare e Shaban Polluja fillon qysh nga viti 1912 me organizimin e këngëtarëve të përgjithshme televizës kombëtare shqiptare nga Hasan Prishtina. Shaban Polluja në këtë rrethin në këtë fshatat për rreth fshatin Polluj ka qenë i emëruar nga Hasan Prishtina që të bëjë organizimin e qytetarëve për kryengritje. Pas saj fillon me veprimtarinë e tij patriotike gjatë luftës së parë botërore kundër bullgarëve dhe kundër austro-hungarezëve. Veprimtaria e tij kombëtare e ban që merron ndesh me forcat bullgare, edhe ku edhe arrestohet dhe burgoset në burgun e Prishtinës. Arsyeja pse Shaban Polluja bie në konflikt dhe burgoset nga bullgarët, për shkak se via kufitore mes sundimit të austro-hungarezëve dhe bullgar ka qenë parafërsisht 200-250 metra nga kulla, do më thonë kulla Shaban Polluja ka qenë ndërtuar në zonën e bullgarëve. Bullgarët vinë nga Prishtina për të arrestuar Shaban Polluja dhe familjen e tij.
Në një anë e marrin Shabanin dhe në anën tjetër ja marrin të shoqen me dy vajzat, Kadën dhe Fatën. Që të gjithë i burgosin në Prishtinë, por këtë gjë nuk e dinte Shabani. Shabanin e dërgojnë në burgun e Prishtinës, kurse familjen 10 ditë e mbajnë të izoluar në Trstenik, në shtall të kullës së Sali Idrizit. Pas 10 ditësh, i çojnë në Sllatin të Madhe, duke i mbajtur më shumë se 3 muaj, dhe pastaj i dërguan në Prishtinë. Shabani, që nga fillimi ishte burgosur në Prishtinë, në një natë gjatë të darkës, njoftohet se tani edhe familja e tij ishte arrestuar këtu. Kërkon nga gardianët që t'ja mundsonin për të kontaktuar me ta, por nuk e lejojnë. Ndonse, pak më vonë, disi arrin të bie në kontakt me familjen dhe mëson se për shkak të konfrontimit që kishte bërë me bulgarët në Vrbovc, ata i kishin marrë dhe burgosur. Gjatë arrestimit, i arrestojnë edhe familjen shambulluesh, gruan me dy vojza dhe djalin e madh Mustafën, edhe pas një periudhe kohore ku qëndron në burg, lirohet. Shambulluesha e vazhdon veprimtarinë e tij patriotike edhe pas luftës së parë botërore kundër forcave serbo-kroato-slovene, ku gjatë kësaj periudhe kohore e ka luajtur rolin edhe kryetarit të komunës të fshatit Polac. Shaban Polluzha, gjatë qëndrimit në burg, ishte vërejtur se her pas here po vinte një mik i afërt, i cili e njihte dhe e dinte se ku qëndronte i burgosur Shaban Polluzha. Prandaj, kur Shabani bie në kontakt me gruan e tij, e këshillon që kur të vijë një njeri me ksopamje dhe rroba të veshura, le të më trokas në murin e jashtëm të dhomës së burgut. Gruaja e Shabanit, kur e vëren atë njeri, siç e kishte përshkruar Shabani, i rrëfen për porosinë që ja kishte dhënë i shoqi. Ai njeri u përpoq sa pati mundësi për këtë familje të pafajshme që ta lirojë nga burgu. Si rezultat i angazhimit të tij, komandanti e liron Shabanin me gjithë familjen. Shabani, rrugës për në shtëpi, e paguan një pajtan, si dhe blen një dash dhe arrin së bashku me gruan dhe vajzat e tij në Polluzhë. Kjo kull nuk është vetëm kull e cila figuron si shtëpi edhe ku ka jetuar Shaban Polluzha, por është kull e cila ka një rëndësi të madhe historike dhe kombëtare, për shkak se në këtë kull janë mbajtur disa kuvende ku janë marrë vendime të rëndësishme për shtirimin dhe bashkimin kombëtar. Me datën 9 prill të vitit 1929, të mbahet kuvendi i parë i Polluzhës, ku edhe formohet Levizja për shtirim dhe bashkim kombëtar me njësitin e parë ushtarak Shqipunja, i cili ka pasur në fillim 1000 luftëtarë. Gjatë së periudhe kohore, forcat e Draža Mihailovićit e sulmojnë rrezën e Qyçavicës apo artokullin në pjesën në aton Qyçavice nga rrofshi i Kosovës, ku luftëtarët e asoj zone e ftojnë në ndihmë Shambulluzhën. Shambulluzha ju del në ndihmë në luftën e Artakullit, ku ato kanë mbetur një numër i madh i forcave serbe apo çetnike të vrarë, një pjesë e madhe sipas dëshmitarëve okolar të kohës, një pjesë e madhe pi frigës që po panikut që shkaktojnë nga luftimet që bën Shambulluzha me luftëtarët e tjerë, ata mbytën në lumin Sitnica. Në mes viteve 1923-1924, Shaban Polluzha ishte kryetari i komunës së Polacit. Gjatë kësaj kohe, ka luajtur një rol të rëndësishëm në mbrojtje të popullit nga pushtuesi i egër serbo-kroato-sloven, po ashtu edhe në ruajtje dhe në mbrojtje të lëvizjes kombëtare, lëvizjes kaçake, të udhëhequr nga Azem Bejta. Shaban Polluzha, kontaktet e para me Azem Bejtën, i ka patur gjatë kësaj periudhe kohore. Shaban Polluzha kishte kontakte të shpeshta me Azemin, me qëllim të koordinimit të punëve brenda lëvizjes kombëtare për çlirim dhe bashkim kombëtar. Shumëherë, Shabani e ka informuar Azemin kur forcat serbe donin ta rrethonin, duke i lajmëruar që të largohet nga Qyçavica dhe të kalojë në malet e Gospojës, si dhe anas Jeltas. Çështja kombëtare ishte arsyeja e afrimit dhe e bashkëpunimit në mes këtyre dy burrave. Mirë po, ky bashkëpunim bëhet edhe më i afërt me lidhjen e miqësisë në mes tyre. Në natën e festës muslimane të Bajramit, Shaban Polluzha ishte miqësuar me Azemin. Ja kishte dhënë vajzën e tij Fatën për nipin. Mirë po, miqësia nuk vazhdon shumë, për shkak se gjatë luftës së fundit që e zhvillon Azem Bejta, djali për të cilin ishte e fejuar vajza e Shaban Polluzhës vritet. Shaban Polluzha e vazhdon veprimtarinë e tij patriotike edhe pas luftës së parë botërore kundër forcave serbo-kroato-slovene, ku gjatë kësaj periudhe kohore e ka luajtur rolin edhe kryetarit të komunës të fshatit Polac, ku kishte veprimtarinë ngushtë patriotike kombëtare me Azem Bejtën. Përveç veprimtarive në ngushta ose bashkëpunimit në ngushtë kombëtar, ai kishte edhe miqësi me Azem Bejtën. Njëna prej vajzave të Shaban Polluzhës ka qenë fejuar me djalin e vëllait të Azem Bejtës. Mirë po, pas rënies së Azem Bejtës në luftë kundër forcave serbo-kroato-slovene, vritet ai djali dhe vajza Shaban Polluzhës fejuat dhe martuhet në një vend tjetër.
Një natë, Shaban Pollusha shkon te Azembejta për të ndejtur dhe për të biseduar rreth çështjes kombëtare. Shabani qëndron disa orë dhe largohet nga konaku Azemit. Në ato momente, një person i cili ishte musafiri i Azemit e pyet atë se si ka besim tek Shabani, kur ai është kryetar komune. Azemi i përgjigjet duke i thënë: "Shaban Pollushës, unë vohe me ju ba, nuk më then, e le ma të më trahtoj." Shaban Pollushë kun u dalu si në fëmi i dalu, në shok i dalu, në fush në lutatori i dalu. Një njeri me jes 12.000 vetë, 12.000 uftarë, pushtarë, për mas, flamurë Shaban Pollushës, veç Shaban Pollushës, mos ka rëzistu heq. Me jes qashtu popli për mas. Kanë pas besim poplin të po, kun shumë i fort, i vendosur, i drejt, edhe u koni i shkaft, luftatori fort. Shaban Pollushë është një ndër luftatorë që ne i kanë lënë vazhdimësia të luftës. Të në të luftë që në bon, pe luftë Shabanti, me dhe ma mëti, dhe dhe zivit, po shumë luftë të Shabanti ka përshri atë herë. Vazhdimësia që sëj luftës të të. Ne kemi konë vazhdimësi. Se na nuk në dolë vishtu, por në kanë kalzue, qësh duhet me i dolë anëmikut për me hjek për i këtuit. Me i dolë për pora, o kon pe Shaban Pollushë Azembejt, e këtave Shaban Pollushë ashtë i ka jesë flamuri, që i ka jesë ma shumë. Për Shaban Pollushë në në nështë 5 vjetë nuk di me full sa ko mirita. Se e këmë posë babën me të gjithë, i pandoshër. Në në është aje qirejtë që ka thi Shaban Pollushë, tofën e ka qutë, tofën e Shabanit, hetem shtuticën, shko thirë në jetin kull, kër e kanë formu brigadën në është edhe në libra shkru, është edhe u ko përkëthys, përkëthys kër kanë dasht më përkëthys kër e në ko bashkë që në morë vesh me pa unis luta. Po e të në kohë jafën në Shabanit, komandant brigadë, i batalion të kohë në në komandën e Shabanit dhe komandant i gardës, shkru një edhe libra të janë. Këto janë ati gjallat që ndjoke. Shaban Pollushë o një njeri që kur nuk ja ka këthy shpinën anëmikut. Kur? O shumë kërë një thoni që jetë folke baba, në kom ka liftua. Sura. Ka dhe kësë më le pushka shkatë. Në arashëm tonë e të tim kom. Qa që s'ka ditë, s'ka qëtë pushka për gryke. U koni zëti, shumë. Për Shaban Pollushë na mujmë me full edhe sa po nuk dimi kretë mja qitë tonë në qëke kohë. Po si e ruaj në memorje, nipat dhe stërnipat e ti Shaban Pollushën, dhe kësa rëfejnë trimërin e ti, sytë ju mbushen me krenari. Por Shabanin e kujtojnë me nostalgjia dhe nipat e bashk luftetarve të ti, që humbën jetën për gjatë luftimeve për mbrojtjen e Adhudheut. Gjindemi në fshatin Polac, tek lokacioni Lkeni, si që kanë thonë maherët apo liqeni Polacit, në mes Polacit dhe Prekazit. Këtu në fund të janarit dhe fillim të shkurtit të vitit 1925, pas thymjes së shtabit në Prekaz, ku ka qenë i përqëndruar shtabi partizan në Kullën e Shasivar Ali Kodrës, kjo thyrje faktikisht është bërë me iniciative në komandantit të Brigadës e Rinis në krye me Isuf Gjilanin, dhe kur konsultohen me Shasivar Alin për qëllimet e tyne që kishin për të likvidu shtabin e Prekaz, a i sigurisht se Shasivar Alia ju thot se pranon dhe me thot në kjo se ini ju të zot edhe une përkrojt atë iniciativë. Gje që ajo ndodhë, pushkatohet shtabi në Prekaz dhe pas pushkatimit shtabit në shej hakmarje, grumbullohen zinën në robë, dhe me thonë shumë pjestarë të familjeve të ma, duke u nisë në fshatin Polac nga lagjet ndryshme, duke u nisë edhe nga lagja Aliuka. Dihet se në betejat e ndryshme të komandantit Shaban Pollushë, të komandantit e brigadës e drenicës Shaban Pollushë, kanë qenë pjesë marrëse edhe lagja e familjes Aliuka, si që është Sefer Aliuka, Mehmet Aliuka, Miftar Aliuka. Seferi ka qenë edhe komandant në betejen e lagjes e Aliukve, në së bashku me Aziz Zhilivodën, ku vrite në atë lagje mbi 28 kundërshtarë të këtyne betejave që kishin ardhur për të spastru në mënyrë etnike truet tona shqiptare dhe për të bërë masakra. Atëherë në shej hakmarje, zinën në robë, Mehmet i Gjyshi, Mehmet Ramadan Aliuka së bashku me të vllajnë, Bilal Hoti, dhe gjithsej 50 vetë dhe mahën të ngujuar në kullën e Hasan Veliqit, këtu në lagjen Veliu, dhe pas përshkatimit këtu të Elkeni,
ata lihen për toke dhe shumë kufoma si mas tregimeve të bashkëshatarve. Rëfimi i fundit ka qenë vitin 2013 i Hajrez Veliqit të një plak mbi 80 vjeqar, i cili rëfen se antarët e lagjes Veliqi i kanë bledh kufomat dhe i kanë varros. Gjyshi im 50 metra larë këtuit me meti me të vlajnë, me biladhin dhe me disa nga lapi, si shtregojnë, kanë qenë varrosur derin vitin 2013, do më thonë bi 70 vite, dhe në këtë vit ne kemi reorganizu rivarimin e tyne dhe sot prehet, trupat e tyne prehen në varezat e martirve dhe dëshmorve në fshatin Polac, në lokacionin e quajtur Lugu i Vushtrisë. Dëshmitar okular të veprimtarisë luftarake të tij janë edhe disa burra që i kanë 90 e ca vite jetë. Jasi e rëfen fizikun e tij dhe mbledhjet që ai organizonte. Aty e janë ardhën 9 sahatit natës, dark e ka të hongër. U kanë thyë dark. Thëtë, ju kanë robën aty me automat. Janë vro, 17 janë vro aty me partizan e me ushtrit. Ta që kanë shku aty, 17 janë vro. E në marë, pe atyhit, u faru këtu, u shkrumit, e në orë dhe kanë kodë, e kanë kodë shpinë, qëtu u ko shpia më shme, e kanë kodë, e kanë sy, atëherë, e kanë marë shëshivarin me gjithë djallë, e kanë qua, në palatë që kanë bo batare, edhe juvis, që kanë bo batarë po masakra si të këllëzëshin ata paljoci. Ska pos ven shëshivarin, djallin ma jë. Ska pos ven tha që se konë me sinia i shpërthynë. Kur ka liftu me Mehmeti në shpit vetë, e i ka vra tre ushtarë, dy ka plagua dhe ka plagua Sheremet kjo që në palacit. Na në moshë kemi gëdzu me ne asjen ka tënë gradicës, e në shkuj në regjisun brigatë Shabonit në Skenderaj. Kër një në regjisun brigatë Shabonit, na të uen, është reka Lauses, u ka një urë, i qëtëm na dy këfumat gradicës që i kishë morë dhe kishë prej, u ka një Elesh Kavaci. Ja u kënë gjithë syte, e kishë rjef, e kishë bo, qa kishë doshtë, e këna gjithë përmysën dhe në stënë të rejë kështë lausë, që s'ke në rojtë. Shabonja, po ko njëri vjetër me mësëseqe, me tjerë që Shaban kastroti, Shabonja u konë në burë, u konë burë zëtëni. Po e tash nash që këna mojtë me, neve në ka thonë rurnesa, në përshkujna për frëndë sëremit, po në e nashku pej, pe Stjuve, pe Stanjuvci, pe Ljupci, pe i nashku në Pëdjevë. Kër nashku në Pëdjevë, i mi rrathu në sheshën e Pëdjevë që mi të bashkuë. E vdorë Shaboni në ka mojtë fjallë, ka thonë vlazni, hoj, na jena të shku sëtë për prekuple. Ajo ko të fulë, u kone një hasirë gjokja, edhe u kone një mera disheva, ata kanë dërhynë fjallurë të Shabonit. E ka thonë vlazni hoj, na sa na hje krytë shkojnë për kuple, na po këthejmë ndërënisë. Po mërë një vesju. Na të bimin e podijeve së kërë konën momenti për më shku na të posh për kushëmli. A aty kërë funë, i mera disheva, edhe hasis gjokja ja shlonit, a një ka shlenë ho. Kërë funë që na sa na vretë në për kuple na prejnë, po këthejmë dhe paliftyrë në të shqiptarë të tërë. Shaban Polluzha ishte një njeri që nuk ju të rëmkur rrezikut për ato dheun, peripecit ndaj ti ishin më shumë se në luft. Ndodhemi në fshatin Gradic, në varezat e këti fshati. Pas meje ndodhet memoriali dhe vari i Mehmet Gradicës, si një nga bashkluftëtarët kryesor të Shaban Polluzhës. Mehmeti me Shaban Polluzhën bashkuhen kontaktin e parë
miqësor dhe vllazëror, e kanë pasur në prekaz dikon ka viti fundi vitit 1924. Mehmet Gradica ka vazhduar veprimtarinë e tij patriotike kombëtare për shtrimin e vendit nga pushtuesi jugosllav komunist në bashkëpunim me Ahmet Selacin në zonën e Shalës. Mirë po pas depërtimit të forcave të mëdha të forcave jugosllave komuniste, Mehmeti detyruhet më kthyn Drenicë edhe takohet në fshatin Krasmirovc me Shaun Pollushën. Ato takohen edhe i falin njëri tjetrit ato konflikte të mëhershme që kanë qenë, edhe pasi që disa ditë më herët kishte vdekur zëvendës komandanti Shaun Pollushës Miftar Barektari, Shaun Pollusha Mehmetin me momentin e takimit dhe pajtimit e emëron zëvendës komandant. Edhe Mehmet Gradica ka vazhdu vërimtarin luftarake së bashku me Shaun Pollushën deri në momentet e fundit të jetës së tyre. Ai e urrente armikun, pajisa dhe padrejtësinë ndaj popullit të vet. Sa e sa heroizma kishte bër vet ai, me guximin dhe trimërinë që e trashëgonte nga babai apo gjyshi. Një nga këto ishte shpëtimi i qindra të burgosurve në burgun më famkeq të Podujevës. Ma lëshoni trupin në ujë ose ma digjni. Këto ishin fjalët e fundit të Shaban Pollushës, i cili u vra në 21 shkurt të vitit 1945. Në pjesën e dytë të këtij reportazhi, do të ndiqni si ai kërkoi që pas vdekjes trupin t'ia lëshonin në ujë dhe se kush ishte bashkëluftëtari besnik i tij që u vra së bashku me të. Si u ndërrua data e lindjes dhe vdekjes në pllakën e varrit, dhe cilat ishin arsyet.